Αυτές είναι, σαν πρέπει να είναι αυτό, να έπινε η λύση με λίμα να ζάμε. Όταν να χειράζει να νιώνει, ή πρίζει την γαούν. Τι κύσα ούν, σου λείψα ούβε. Po mira zamra, mipni muve juve një 500 euro dhe qajun këtë doni ju. Unë e kam 500 e zamra, unë se kam 2000 lek e 1000 lek. Unë e kam 500 e siber. A do një me shajt në njonin ju, birni mu 500 euro dhe më rëpshpje qajun këtë doni ju. Po jore zamra. Po bjerë një legë t'juve dhe e shajun pasaj t'u bërë zotin këtoni. Qa dush, dhe që doni me bëni tis në njonit. Shumë bukur. Hullu. Do t'mu hullu mrensa. Këtë doni me shajt. Doni me shajt dhe një. Do t'mu hullu. E po pësu hullu. Qefi bljet me legë zamre. Po bjeri legët, ja dhe shetja, a shajnë përse se, apo nuk e shajnë, bjeri legët, ja. Po e më lafe, se ti thu, ti galin zjarë e peshku më detë. Unë shajnë këtë ndoj kari mu o zamra, këtë ma ja pitruni mu në shajnë, po